Keni kritiku pëzapën që si pas juve, si që keni shkruar edhe në Facebook, nuk kam betur as me pyet se si jeni ajni lodhë dhe pëzapëja e qënë komunën në rivotim. Këj ka qenë edhe reagimi juaj, derisa ka pasur reagime edhe të nga kryetari dhe eksponentve të tjerë të PDK-s lidhur me këtë vendim që hani e lezit të shkoj në rivotim. Fillimisht më lejoni të falenderoj votuesit e unit të lezit që në mënyrë aq masive kam shtet kandidatin e Partisë Demokratike, zotin Mehmet Ballazhi. Për ne ka qenë një vendim i papritur, prop zopi pa shqyrtuar asnjë fakt, prop pa bërë asnjë hetim të dokumenteve apo materiale, pa asnjë dëshmi të asnjë komisioneri të zhveshgusit, pa marrë për bazë as informon nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, Prokuroria e Kosovës ose asnjë institucion tjetër që ka qenë i kyçur proces zgjedhor, me një ankesë të shkruar me dorë, pa asnjë argument, ka tentuar ta cenej rënd vullnetin e qytetarëve të hanit e lezit edhe të zhvlesej atë vullnet. Pra, është tentu që të minuhet demokracia në hanit të lezit me një vendim i cili pa preceden e cilin presëm që me përmisu gjykata supreme e Kosovës. Cilat janë argumentet e juaja që...